Do të ndryshojmë argument, do të shkojmë tek zhvillimet të tjera. Policia e shtetit ka bërë publike listën me 16 persona më të kërkuar në qarkun e Beratit. Në listë janë persona të dënuar me 25 vite burg apo burgim të përjetshëm për vepra të rënda penale. Policia e shtetit ka bërë publike listën me emrat e 16 personave më të kërkuar në qarkun e Beratit, të dënuar me 25 vite burgim të përjetshëm për vrasje si edhe për vepra të tjera të rënda penale. Një ndër më të kërkuarit është edhe Musa Protoduari, dënuar me burgim të përjetshëm për krim bande të armatosur dhe vrasje në vitin 1997 në Urën Vajgurore, ku u qelluan për vdekje 4 punonjës policie dhe u plagosën 6 të tjerë. Për këtë ngjarje u dënua edhe bashkëshortja e tij Fat Bardha, si edhe persona të tjerë. Në listën e policisë është edhe emri i Bynjamin Hajro, i dënuar me 26 vite burgim për vrasjen e dy personave në Berat në qershor të 97-s. Mes të kërkuarve është edhe Vasil Bajraktari, dënuar për shfrytëzim prostitucioni, ndërsa 6 vite më parë gjykata e krimeve të rënda i konfiskoi 7 apartamente, një lokal dhe disa llogari bankare që kapnin shumën e 130.000 eurove, për të cilat dyshohet se i kishte vënë nga trafiku i prostitutave. Listës së emrave më të kërkuarve të Beratit i ështëuar edhe ai Mirela Muhamet Larit, tashmë 43 vjeçe. Ajo është dënuar me 10 vite burg për trafik të lëndëve narkotike, pasi ka tentuar të kaloj 40 kg drogë me avion nga Rinasi.